Milani barazoi me Udinezen, Interi u mund me Novara, Juventusi gjithashtu barazoi me Bolognën, Napoli gjithashtu mund me Kievon. Që të bëjë Roma sot. Një top Jose Angel e kontrollon. Ka përballë tij Angelo Jose Angel kërkon hapësirën. Një krosimi drejt zonës, e ka prekur Borriello, ka mundësi Borriello në qendër, topi për tek Osvaldo. Vjen goli. Osvaldo. 1-0 Roma. Një top i goditur nga Borriello bëhet një asist për Osvaldo. Goli i parë me fanellën e Romës, shkon të festojë së bashku me Borriellon. Në momentin ndoshta më të vështirë, Roma arrin të gjejë golin. Vërtet kur Siena po bëhej më e rrezikshme. Gol që mund të ndryshojë këtë mbrëmje. Skuadrën e Luis Enrique. Shohim një prekjen e topit nga Borriello. Provon në zonë për të gjetur një devijim, ka arritur të gjejë pikërisht atë të duhurin. Osvaldo vetëm e prek topin, pasi në atë zonë shumë e vështirë që të gabojë.